Bilen Gjelladin i thot, hoqë ndëruar, cilë qëndrimi islamit rreth duhanit. Duhani është indaluar, haram, nga se Allahu Gjellola thot, kur flet për misionin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Dhe nga dhe pjesë e misionit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është t'ua bën të lejuara atyre gjërat e mira dhe t'ua bën të ndaluara ato që janë të dëmshme. Andaj me konsenzusin e të gjithë njerëzve më aqim, apo duhani është i dëmshëm. Edhe për shëndetin, edhe për gjepin, edhe për ambientin, edhe për gjithë. Andaj dëmi i duhanit është shumë dimensional. Nuk është i një dimensioni vetëm. Do të thonë se duhani dëmton shëndetin, jo vetëm shëndetin, dëmton shumë gjëra. Madje sipas studimeve që i kanë bërë mjekët, në mos gabofsh tash në informata që i kanë, kam dëgjuar se mjekë kanë konstatuar se nëse janë 5 vjet, nëse 4 vjet pin duan, edhe i pesti e ka njëjtë si me pije edhe një cigare. Nga tymi i madh që e thith, nga tymi e tyne që e pin. Atë kjo është dëmtim edhe i tjerëve. Ti po i bën zullum vetes në shëndet, e po i bën zullum vetes në gjepin tënd, e po i bën zullum të tjerëve. Andaj nga gjitha këto anë, duani bëhet haram dhe është ndaluar.